Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Falëndrimet dhe lavdatat i takojnë Allahut fuqiplot, atë falenderojmë prej tij falë dhe ndihmë kërkojmë. Miq të nderuar, po takohemi në këtë cikël të emisioneve dhikri në kërkim të lumturisë me emisionin e 7 në radh ku po vazhdojmë me pjesën e dytë në fakt nga java e kaluar kemi filluar të flasim për lutjet të cilat duhet të thuhen në mëngjes dhe në mbrëmje, apo dhikri i mëngjesit dhe i mbrëmjes. Po ndi obligim edhe një herë të sqaroj që me lutjet e mëngjesit dhe mbrëmjes kemi për qëllim ato lutje dhe ato dua të cilat pejgamberi a.s. praktikisht në përditshmëri çdo ditë pasi ka falë namazin e sabahut i ka thonë ato lutje dhe me njëre pas kohës se i këndis deri në përëndim të djelit. Dënë thot, ajo koha e preferuar që të thuan këto lutje dhe të bëhet këtë dhikër është me njëre pas i të falet namazi sabaut e deri në lindjen e djelit, mirë po për njerëzit të cilet eventualisht nga pa mundësit dhe për arsytet saktuara s'kan mujtë me thonë këto lutje, edhe pas lindjes djelit mund të thuan këto lutje, si dhe koha e preferume e lutjeve të mbrëmjes është me njëre pas namazit të i këndis e deri në përëndim të djelit, deri në akşam. Po, asgjë të keqe nuk ka nëse këto thuhen edhe pas namazit të akshamit. E kemi thënë edhe në emisionin e kaluar se numri i atyre lutjeve të cilat pejgamberi a.s. i ka thënë në praktikisht çdo ditë në mëngjes dhe në mbrëmje janë lutje të shumta dhe janë lutje të ndryshme, të cilat janë transmetuar në rrugë të shumta dhe të ndryshme. Ne do të bëjmë një përzgjedhje mes atyre lutjeve të cilat thuhen në mëngjes dhe në mbrëmje është edhe lutja të cilën transmeton Juajria nga pejgamberi radhiyallahu anha, nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e cila thot: "Kharaja min indaha bukratan." Thot një ditë gruaja pejgamberit Juajria, thot një ditë pejgamberi alaihi wasallam doli prej saj, prej shtëpisë së saj, herët, do të thot para se të fillon koha e faljes së namazit të sabahut, hina salla subha wa hiya fi masjidiha, thot ndërsa ajo do të thot ishte në shtëpinë e saj pasi që kishte falur namazin e sabahit, thumma raja, dhe pejgamberi alayhis salam ishte kthy pasi kishte fal namazin e sabahut te gruaja vet te Juajria, dhe ajo kishte mbet në të njëjtin vend, aty ku e kishte lënë pejgamberi alayhissalam para se ta fal namazin e sabahut. Do të thot pejgamberi ka dal para se të fillon koha namazit sabahit, herët në mëngjesin e hershëm nga shtëpia, e kalon Juajrien në vendin ku ajo ka prit me fal namazin e sabahut. E ka fal namazin e sabahut dhe pejgamberi është kthy diku, po them diku mas një orë gjys, u kthy në shtëpi dhe e ka gjetë gruën e vet në të njëjtin vend, aty ku e fal namazin. Sikur çdo shtëpi e muslimanit ka një vend, namazi mund të falet në çdo pjesë të shtëpisë, në çdo dhomë, për pa përjashtim. Mirë po, muslimant dhe shtëpijat e muslimanëve kanë një respekt të veçantë për namazin dhe ndoshta ndonjëherë është një dhomë veçantë ku falet namazi, ku janë sejadet e kështu me radhë, kështu ka qenë edhe praktika e muslimanëve të hershëm. Dhe Juajria ka pas vendin e saj të veçantë për namaz në shtëpinë e saj. Kur është këthy pejgamberi alayhis salam, ajo ka qenë ulur, fa kale, ma zilti ala hali lati fa raktu ki aleja. Pejgamberi tha, të gjeta në të njëtin vend, aty ku të lash më heret, kur dola me fal namazin e sabahut më heret. Ajo i tha, po i dërguari Allahot. Prej momentit kur ke dole, deri tani, unë vetëm me kon fal namazin dhe po vazhdoj të qëndroj në të njëtin vend, duke e lutur Allahun subhanahu wa ta'ala me këto katër fjalë. Pejgamberi alayhis salam i tha, o Juajrie, sikur ti thoshe katër fjalë tani që unë ty do t'i mësoj, krejt këtë kohë ti që e ke falendru, e ke madhru Allahun, e ke lut Allahun, e ke bërë të spi Allahun, këto katër fjalë, sikur kishe me i thonë tri herë, kishe me marrë shpërblimin edhe më të madhë.
apo ta them ndryshe. Këto katër fjalë që unë ty do t'i mësoj, sikur kishe me i thonë 3 herë, kishe me marrë shpërblimin më të madh se sa krejt këtë kohë gjatë që ti ke vazhduar me lut Allahun dhul xhelal me falëndru me botë spi. Ato katër fjalë cilat janë Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Këto katër fjalë. Pejgamberi alayhisalatu wassalam tha, nëse i thush 3 herë këto fjalë në mëngjes, ti kemi ja kalu, kemi marrë shpërblim edhe më të madh se sa një njerëz i cili mund ta lutë Allahun dhul xhelal me lutje të ndryshme, madje edhe 1 orë dhe 2 orë, po ti me këto 4 fjalë që kemi i thon 3 herë kemi marrë shpërblim të madh te Allahu dhul xhelal, madje më të madh se sa ai. Cilat janë ato fjalë? Subhanallahi wa bihamdihi, i pastër, i lartë, i gjveshur prej çdo të mete, qoftë Allahu fuqiplot dhe falëndrimi i takon atij. Adad khalqihi, sa është numri i krijesave të tij. Allahu akbar. Po e falëndroj Zotin tim, sa numër ka krijesat e tij? Do të thotë, nëse krijesat e tij janë kaç miliarda krijesa, aq miliarda herë unë po e falëndroj Zotin tim. Wa rida e nefsihi, po e falëndroj Zotin tim deri në atë mas kur Zotin do të jetë i kënaqur me mua. Wa zinata arshi, po e falëndroj Zotin tim me pesh aq të rond të falëndrimit, aq sa është i bukur dhe aq sa shumë peshon arshi, froni i tij jalla wa ala. Wa midad kalimatihi, po e falëndroj Zotin tim aq shumë sa nuk përfundojnë dhe nuk harxhohen asnjëherë fjalët e tij kuptim plotë që janë nga Kurani famlar. Kjo është ai përkthimi që e kanë këto fjalë të këtyre lutjeve të mëdha që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e mësoi gruan e tij Juajrin, nga se e pas ajo kishte kaluar një kohë të gjatë duke lutur Allahun, tha po ti thosh e tha këto katër fjalë 3 herë, kishe më marr shpërblimin më të madh se sa kaq kohë gjatë ti e ke lutur Allahun subhanahu wa taala. Prandaj vëllazër, kanë thonë ulemaja, me rëndësi është njeriu ta din lutjen adekuate në momentin adekuat për me marr shpërblimin shumë të madh, për dallim prej një njeri i cili mund ta lutë Allahun kohë të gjatë, mirë po ja që e ka huqur lutjen e duhur në momentin e duhur. Prandaj pejgamberi alayhisalam ia mësoi Juajrijes se në kohën e mëngjesit është kjo lutje e fuqishme që nuk duhet të neglizhohet, duhet të thuhet 3 herë pasi të falet namazi sabat, subhanallahi wa bihamdihi adad khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Kështu na ka mësuar pejgamberi alayhisalatu wasalam gruan e tij Juajrijen radhiyallahu anha. Një lutje tjetër e cila lexohet në mëngjes dhe në mbrëmje, e që ne duhet ta kemi parasysh këtë lutje, është lutja të cilën e transmeton Ebu Hurejra radhiyallahu anhu, i cili thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur zgjohej në mëngjes në një ditë të re thoshte: Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. O Zoti im, ne sapo gdhim me ty, e fillum një ditë të re me ty. Wa bika amsayna, dhe nëse donti ne edhe mbrëmjen me ty e arrim. Nëse donti me na jap jetë, shëndet, ne do të arrim mbrëmjen. Wa bika nahya, vetëm me emrin tënd ne mund të jemi të gjallë. Wa bika namut, dhe vetëm me emrin tënd ne vdesim. Nëse ti don dhe vjen urdhrit, ne do të vdesim. Wa ilayka an-nushur, dhe tek ti do të kthehemi apo do të ringjallemi, apo ringjallja do të jetë tek ty o Zoti im. Kështu pejgamberi alayhisalatu wasalam e ka mësu Abu Hurairën radhiyallahu anhu që ta themi këtë lutje mëngjes dhe mbrëmje. Kur robi e thot këtë lutje, thot Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, duke komentu, thot kujdesi për këtë lutje duhet të jetë primar. Duhet të jetë shumë i rëndësishëm kujdesi për këtë lutje, nga se mëngjesi vije më njëherë pas një gjumi pikrisht, dhe kjo lutje është shumë aktuale në mëngjes, nga se gjumi ka ngjajshmëri me vdekjen. Dhe njeriu kur të zgjohet prej gjumit, sikur është ngjall, sikur ka ardhur edhe një herë në jetë. Prandaj robi
Të gjitha këto lutje i konfirmon para Allahut subhanahu wa taala. Allahumma bika asbahna, o Zotim, ne me ty u gdhim, u zgjuam. Po mos doshte, po mos ishte dëshira Allahut dhe fuqia e tij ne të ngjallëm, do të nuk keshim mundësi me vazhdu jetën. Wa bika amsayna, nëse ti dëshiron o Zotin, ne do të arrijmë edhe mbrëmjen me ty. Wa bika nahya, ne vetëm me emrin tënd gjallërohemi, ngjallëm, jetojmë. Wa bika namut, dhe vetëm me emrin tënd, respektivisht me urdhrin tënd, ne vdesim. Wa ilayka an-nushur, apo wa ilayka al-masir, një transmetim tjetër, dhe kthimi ynë tek ty do të jetë o Zoti ynë, kështu na ka mësuar pejgamberi alayhis salam me thën këtë lutje me ngjez dhe mbrëmje. Një lutje tjetër, të cilën na ka mësuar pejgamberi sallallahu alayhi wasallam me thën po ashtu me ngjez dhe mbrëmje, është lutja të cilën transmeton Abdullah ibn Omeri radhiyallahu anhuma, i cili thotë: Lem yekun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u ha'ul yad'u ha'ula id'awat. Pejgamberi asnjëherë nuk i kalon, nuk i ka braktis këto fjalë në mëngjes dhe në mbrëmje. Këto lutje, kët dua. Cila është ajo dua? Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi ad-dunya wal-akhirah. Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal-afiyah fi dini wa dunyaya wa mali wa ahli. Allahumma stur awrati wa amin rawati. Allahumma ahfazni min bayna yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bika bi'azamatika an ugtala min tahti. Allahu akbar. Kjo është lutja madhështore. Çka tha Abdullah ibn Omeri radhiyallahu anhuma? Asnjëherë në mëngjes dhe në mbrëmje pejgamberi alayhis salam nuk i ka braktis, nuk i ka lënë, nuk ka qenë neglizhent përballë këtyre fjalëve të fuqishme, përballë këtyre lutjeve. Allahumma inni as'aluka al-afiyah. O Zotim, kërkoj prej teje shëndetin. Kërkoj prej teje të jem rahat e shëndosh. Do ta marrim kuptimin e kësaj. Fi dunya wal akhirah. Edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër në akhirat. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyah. O Zotim, kërkoj prej teje falje, faljen, të më falësh për gabimet me katët e mija, o al afia, dhe të kërkoj për teje të jem shëndosh e rahat, të kem shëndet. Fi dini, në fen time, o dunjaja, në jetën time në dunja, o ahli, në familjen time, o mali, në pasurin time, Allahumma stur aurati, o Zotim, ma mbulo intimitetin tim, apo intimitetet shumës të mija, o Zotim, ma mbulo avretet e mija, mos mi zbulo. O amin rauati, o Zotim, më bëjt të qetë, të ndihemi qetë i sigurt, më kurset prej qëfar do lloj trishtimi dhe frigë. Allahumma ihfazni min bayni yadayya, o Zotim, më ruaj, më mbroj para meje, të mos më godet para meje asnjë e keqe. O min khalfi, edhe pas meje, nëse ndonjë e keqe do të më godet dhe do të më vjen pas meje, më mbroj. O an jemini, më mbroj nga ana djathte ime dhe nga ana e majte ime, mos lejo që poshtë tokës të me godet në një e keqe, apo sipër, mos me lejo me madhrin të ndë, ja Rabbi, më mbroj, në qëfar do, prej cilës do anë që do të me vije rëziku, ja Rabbi, më mbroj. Allahu Akbar. Kjo është ajo lutja e madhe që Abdullah ibn Omeri, radiallahu anhuma, tha pejgamberi a.s. asë një herën në mëngjes dhe në mbrëmje, nuk i ka neglizhu dhe nuk i ka lënë anash këto fjalë dhe këto duat fuqishme që pejgamberi alayhisalam vetë i ka praktikuar çdo ditë mëngjes dhe mbrëmje dhe na ka sugjeruar neve që të mos i anashkalojmë këto lutje të mëdha që pejgamberi alayhisalam. El afia, pejgamberi alayhisalam na mësoi që të kërkojmë dhe të lusim Allahun për shëndetin. Çfarë realisht nën kupton el afia? Shëndeti po, diçka më shumë se së shëndeti. Kërkimi i shëndetit prej Allahut nën kupton që robi të jetë i mbrojtur nga smundjet dhe fatkeqësitë belat. Kjo lutje, thënë më konkret, apo kjo kërkesë është prej atyre lutjeve dhe atyre duave më gjithpërfshirëse, nga se kjo nën kupton shpëtimin dhe mbrojtjen nga gjitha të metat, ato të cilat kanë të bëjnë edhe në aspektin fetar, edhe në aspektin e dunjas. Se tha, Allahumma inni as'aluka al-afiyah fi ad-dunya wal akhirah. O Zot, m'jep selamet, shpëtim edhe në dunja, edhe në ahiret. Tutje kuptimet e kësaj lutje është se kjo lutje ka edhe një kuptim tjetër. Të mos provohemi me gjërat e tilla, si dhe nëse robi eventualisht ka mos provu me ndonjë fatkeqësi
atër robi duhet të tregohet durimtar. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wassalam i sugjeroi agjës së tij Abbasit radhiyallahu anhuma, ya ammi salillaha al-afiya fi dunya wal akhirah. O mi jaim, i tha, lutë Allahun, Allahu më të jap shpëtim edhe në dunja edhe në ahiret, me qeni shpëtuar, i mbrojtur prej çdo fatkeqësie, prej çdo belaje, prej çdo tërmete që mund të godet ty në këtë botë dhe në botën tjetër. Pastaj pejgamberi sa filloi me disa kërkesa specifike, na mësoi që ne ta lusim Allahun dhul gjelal me kërkesa caktume, specifike. El afia të fidini, o Zotim, më shpëto, ma shpëto dhe ma ruaj fejnë time. Kjo në kuptan që njeriu kërkon nga Allahun dhul gjelal që në vazhdimësi të ketë ngritje shpirtërore dhe të jetë imbrojtur prej qfar do lloj degradimi që mund t'i ndodh ati në aspektin shpirtëror dhe në aspektin fetar. Pastaj el afwa, o Zotim, kërkoj faljen e gjunaheve. Pastaj o ahli wa mali, o Zotim, më mbroj dhe më shpëto familjen dhe pasurinë time. Do thotë robi kërkon mbrojtjen e Allahut edhe në familjen e tij, edhe në pasurinë e tij, që të mos shë asgjë të keqe në familjen e tij, po as në pasurinë e tij, të mos i ndodh ndonjë bela dhe ndonjë sprov. Wastur awrati, o Zotim, më mbulo intimitetet e mia. Maruaj privatësin time, maruaj avretin tim. Jeta private, jeta intime, është shumë e rëndësishme. E sidomos në këtë kohën tonë moderne, ku është bë shumë lehtë që njerëzit të kenë qasje në jetën private të tjerëve, dhe ata edhe provojnë me abuzu me jetën private dhe intime të tjerëve, e që kjo është shumë e rëndë. Ne sot në kohën e teknologjisë moderne, ku lajmi përcillet shumë shpejt, ku një lajm shkon në të katër anët e botës, është shumë e rëndësishme që ne ta lutim Allahun dhul gjelal, wastur awrati, o Zotim, mos lejo që të zbulohet jeta ime private, intimiteti im, avreti im, qoftë jeta private që ka të bëjë me individin, qoftë jeta private e tij që ka të bëjë me familjen e tij, e kështu me radhë. Me të vërtetë kjo është një lutje e jashtëzakonshme që duhet ta kemi parasysh dhe nuk duhet ta neglizhojmë asnjëherë në jetën tonë. O amin ruati, o Zotim, me dhuro qetësi, siguri dhe me kurse prej çdo lloj trishtimi edhe frige. Subhanallah, sa njerëz jetojnë të trishtuar. Subhanallah, sa njerëzve nuk ju largohet friga dhe trishtimi asnjëherë. Sa kanë nevojë këta njerëz për siguri, të ndihen të sigurt, të ndihen të qetë. Kush ta dhuron këtë siguri? Kush ta dhuron këtë qetësi? Kush është ai i cili ja largon robit trishtimin dhe frigën? Është Allahu te baraka ve teala. Prandaj ti mëngjes dhe mbrëmje e lut Allahun dhul gjelal që Allahu më ta dhuroj këtë qetësi, dhe njëkohësisht Allahu me të kursy dhe me të mbrojt prej çfarë do lloj frige dhe trishtimi që ti mund të trishtohesh dhe të frigohesh. Do të thotë kjo është ajo fuqia e kësaj lutjes të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ndalemi këtu, po bëjmë një pushim të shkurtër e pastaj po kthehemi në pjesën tjetër të këtij emisioni inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Miqtë të nderuar, po vazhdojmë me pjesën e dytë të këtij emisioni. Për gjithë ata të cilët eventualisht janë kyçur me vonesë në emisionin ton, jemi duke folur për lutjet e mëngjesit dhe të mbrëmjes. Sikur e tham edhe në fillim të emisionit, kemi një numër të lutjeve dhe një mori të lutjeve të pejgamberit alayhis salam, të cilat lutje pejgamberi i praktikonte në mëngjes dhe në mbrëmje. Në mesin atë lutjeve është edhe lutja të cilin e transmeton Ebu Hurejra radiallahu anhu, i cili thot: Gjaa rajulun ila nëbiji sallallahu aleyhi wasallam, fa kala ja Rasulallah, ma lakitu min akrabin ladagatni el bariha. Erni njëri të pejgamberi aleyhi sallatu wasallam dhe i tha: oj dërguari Allahot, mbrëm kam qenë viktim e një shkorpioni, me ka kafshu akrepi. Pejgamberi a.s. i tha këti njeriut: emma lau kull të hine emsejte, e udhu bi kelimati Allahi ta mati min shërri ma khalak, lem të durruke.
I tha, ah, si kur mbram ti shej vetë dishëm, e ta kishe lutur Allahun kur të fillon mbramja me fjalët e udhu bi kelimati Allahi ta mati min shërri ma khalak, nuk do të bënd të keq asë një herë, asë gjë. Nuk kishte me të godit në një zarar dhe në një e keqe. Në fakt, nuk kishte me të kafshu akrepi, shkorpioni. Kjo është lutja që pejgamberi a.s. na ka mësu, si kur vjen transmitimin tjetër të cilin transmitin Abu Huraira, thot a i cili në mëngjes dhe mbrëmje thot tri herë, e udhë bi kelimati Allahi ta mati min shërri ma khalak, lem një durhu nuk do të godet as një e keqe. A i cili thot tri herë, e udhë bi kelimati Allahi ta mati min shërri ma khalak. Në gjuhën ton, i bije kuptimi i kësaj duaje, kërkoj, mbrojtjen e Allahut, bi kelimati Allahi tamma, me fjalët e ti më të plota, më të përsosura, min sharri ma khalak, prej të keqës, prej sherit, që ai ka kriju. Gjdo sher i mundshëm, që është kriju dhe buron dhe rjedh prej cilës do krijes, unë kërkoj mbrojtjen e Allahut prej ati sheri. Me qka kërkoj mbrojtjen e Allahut? Bi kelimati Allahi tammati, me fjalët më të përsosura, të Allahut subhanahu wa ta'ala, e fjalët më të përsosura të Allahut, ti kërkon ndërmjetësimin dhe mbrojtjen e Allahut me fjalët e Kur'anit, Kur'ani i Kerimit, se ato janë fjalët më të përsosura, kanë thonë ulemaja. Është interesant, në të dyja transmetimet, pejgamberi i tha këtij personi, tha ah, mbram, sikur ta kishte thënë këtë lutje, nuk kish me të godit ndonjë e keqe, po edhe në hadithin e Abu Hurairës sa, ai i cili mëngjes dhe mbrëmje e thot këtë lutje 3 herë, nuk ka me godit asnjë e keqe. Do të thotë çfarë do lloj e keqe e mundshme që ekziston, robi do të jetë i mbrojtur inshallahu taala dhe i siguruar nëse në mëngjes dhe në mbrëmje e thot nga 3 herë këtë lutje që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Të ndruar vëllezër dhe motra, një lutje tjetër e cila duhet të lexohet në mëngjes dhe në mbrëmje është lutja të cilën transmeton Abdullah ibn Ghannam radiyallahu anhu, i cili thot pejgamberi alayhis salam ka thënë: Men qala hina yusbih Allahumma ma asbaha bi min ni'matin faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa lak ash-shukru faqad adda shukra yawmihi. Thot ai i cili në mëngjes dhe në mbrëmje thot: O Zotim, un sapo u gdhiva, u zgjova në këtë mëngjes me dhuntit tua, me begatit tua. Çdo gjë që ka un e posedoj dhe e gëzoj është prej teje. Wahdaka la sharika lak. Ti nuk ke shoq. Të gjitha të mirat un i gëzoj prej teje. Falak alhamdu. Ty të takon falënderimi. Walak ash-shukru, dhe gjitha mirënjohjet janë për ty. O Zoti im, thot ky njeri, ai i cili thot, ai i cili në mëngjes i thot këto fjalë, thot ky për atë ditë e ka falendëruar Allahun deri në mbrëmje. Kër i thot të njëjtë atë fjalë edhe në mbrëmje, thot deri në ditën e nesërme, po ashtu gjitha të mirat që i ka gëzu, gjitha ato begatime të cilat ka disponu, e ka falendru Allahun edhe për atë natë, dhe thot i ka dalë borgj Allahut atë ditë dhe atë natë, momentin kur robi i thot këto fjalë dhe e dëshmon falendërimin dhe mirënjohjen për Allahun e ti gjelle gjelaluhu. Një lutje tjetër të ndëruar Lazer, e cila duhet të thuhet në mëngjes dhe në mbrëmje, është lutja të cilën transmeton Enesi radiallahu anhu, i cili thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thoshte: Men qala hina yusbihu wa yumsi, ai i cili në mëngjes dhe në mbrëmje thot: Allahumma inni asbahtu ashhaduka wa ashhadu hamalata arshik wa malaika, dhe në thot dua e thot, ai i cili në mëngjes dhe në mbrëmje thot: O Zotim, un sapo u zgjova duke dëshmuar se ti je një dhe i vetmi, duke dëshmuar se janë melaqet të cilat e bartin arshin tënd, duke dëshmu gjitha krijesat se ti je një i vetmi, nuk ka tjetër me merit që meriton adhurimin dhe robrim pos teje, wa anna Muhammeden abduka wa rasuluk, dhe se Muhammedi është i dërguari dhe robi it, thot a'taka Allahu rub'ahu minan nari, ai cili thot e thot një herë këto, thot Allahu një të katërtën e trupit të ti do të amnestoj prej zjarit e gjëhnemit. Tha më në kale ha mërë rëtejni, tha të aji cili thët këto fjallë dy herë në mëngjes dhe në mbrëmje, tha të Allahu do të amnestoj gjysën e trupit ti prej zjarit e gjëhnemit. Tha të ndërsa aji cili e thët tri herë, tha të Allahu do të amnestoj prej zjarit e gjëhnemit
3-4 tatë e trupit të ti. Fa in kaleha arbaan, thot e aji cili 4 herë i thot këto fjalë, thot Allahu do t'ja amnestoj prej zjarët e gjehnimit tër trupin e ti. Allahu akbar. Dënë thot, nëse e ke thonë vetëm një herë këtë lutjen me njëzë dhe në mbrëmje, atëherë 1/4 e trupit tënd është amnestu prej zjarët e gjehnimit. Nëse thush 2 herë, gjysma. 3 herë, 3/4 ta. 4 herë, atëherë Allahu azza wa jall do t'ja amneston tër trupin tënd prej zjarit e gjehnemit. Është shumë e thjesht, është e lehtë, kërkon ndoshta po them 2 minuta që robi ta thot këtë lutje në mëngjes dhe në mbrëmje dhe të mos e neglizhon këtë lutje kaq të rëndësishme që është për të. Në një lutje tjetër e cila transmetohet nga Ebu Ajashi radiallahu anhu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, ai i cili në mëngjes dhe në mbrëmje thot La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Thot kjo fjalë e ka vlerën sikur ky njeri me liru një rob prej fëmijëve të Ismailit alayhis salam dhe një herë me këtë fjalë këtij do t'i shkruhen, do t'i regjistrohen 10 të mira dhe do t'i shlyhen, do t'i largohen 10 të këqija dhe do të ngritet gradat e tij për 10 grada nesër tek Allahu dhe do të jetë mbrojtur deri në mbrëmje prej shejtanit të mallkuar. Allahu akbar. Shiçoni sa beneficione. Pejgamberi alayhis salatu wassalam tha: Ai i cili në mëngjes dhe në mbrëmje e thot këtë lutje: La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Cili është shpërblimi? Thot do ta ketë shpërblimin te Allahu sikur më e liru një rob prej bijve të Ismailit. Kanë thunë ulemaja, pse është përmend me thekst të veçantë bitë e Ismailit alayhis salam? Për shkak të prestigjit dhe autoritetit që kishte Ismaili i biri Ibrahimit alayhis salam dhe kjo familje. Pastaj, me këtë fjalë, me këtë lutje, do t'i regjistrojnë 10 të mira. E treta, do t'i shlyhen 10 gjunahe. E katërta, do të ngritet për 10 gradë më lartë tek Allahu dhul gjelal. Dhe e pesta, deri në mbrëmje do të jetë i mbrojtur prej të këqijave dhe të ligave dhe cytjeve të shejtanit të mallkuar. Po a thua vall, nëse një njeri e thot në mëngjes dhe në mbrëmje këtë lutje më shumë se një herë, cili është shpërblimi? Atëherë sa më shumë e thot, do të ketë po aq shumë fish shpërblime dhe beneficione, të cilat u përmenden në këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një lutje tjetër, e cila duhet të thuhet në mëngjes dhe në mbrëmje, po ashtu është lutja të cilën e cila transmetohet nga Abu Malik al-Ashja'i radhiyallahu anhu Ash'ari, thot pejgamberi alayhis salam: "Idha asbaha ahadukum", kur ndokush prej juve zgjohet në mëngjes apo në mbrëmje, e thot këtë lutje: "Asbahna wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin, Allahumma inni as'aluka khayra hadhihi al-yawm." فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه واعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. ثت ايتلي نمنجز ده نمرميه اثت كت لوتيه وزجوام ده وغديم دوكه دشمو سه پشتيتي ده سنديمي تاكون اللهوت ني ايتلي اش زوتي اي بوتراوه او زوتيم پو كركوي nga ty تميرات اكساي ديته po kërkoj të më ndihmosh dhe të më dhurosh fitore në këtë ditë, po kërkoj nga ty dritën dhe nurin e kësaj dite, bereqetin dhe begatit e kësaj dite, udhëzimin dhe hidajetin e kësaj dite, si dhe po kërkoj të më mbrosh prej sherit të kësaj dite dhe sherit që mund të vjen nga dita e nesërme. Thot ai i cili e lut Allahun subhanahu wa ta'ala me këto dua, ai do të merë të gjitha këto shpërblime dhe gjitha këto beneficione të cilat i përmendi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe të thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mësoi që në këtë lutje të kërkojmë fillimisht të pohojmë se i tërë pushteti dhe sundimi i takon Allahut dhul gjelal, pastaj të kërkojmë mirësitë dhe të mirat e kësaj dite, ndihmën dhe fitoren në këtë ditë përballë çdo sfide që ti ke mu ballafaquar ditë, pastaj bereqetin e kësaj dite, pastaj udhëzimin drejt të vërtetës në këtë ditë, si dhe në fund pejgamberi alayhis salam na mëson që të kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej të keqes
prej të keqes se asaj dite e cila mund të gjindet, po dhe prej të keqes e cila mund të shoqëron njëriun në ditën e nesërme. Është interesant, kanë thonë ulemaja, kërkimi i mbrojtjes nga të këqijat e asaj dite dhe ditëve në vijim, ka ardhë kësugjerim nga pejgamberi a.s. për shkak se robi fillimisht kërkon që tjetë i mbrojtur prej të keqes. Para se ta kërkoj të mirën, kanë thonë ulemaja, më më rëndësi është njeriu që tjetë i mbrojtur parimisht nga e keqja, se sa të kërkon ta bëj një të mirë. Nga se parandelimi i një të keqe ka rëndësi më të madhe se sa bërja e një të mire. Allahu Akbar. Shqeqoni, si na sugjeron pejgamberi sa. Njeriu është më mirë që të mos e bëj një të keqe, se sa ta bëj një të keqe dhe ta bëj një të mirë. Nëse do të kemi ne mundësin me zgjedhë, për shembull. A më mirë për mua është që të mos e bëj një të keqe, apo ta bëj një të mirë? Jo, më mirë është mos me e bëj një të keqe. Edhe nëse e ke privu veten prej asaj të mire. Nga se parandalimi i një të keqe, çdo herë ka përparësi para se me e bë një vepër të mirë, kështu na mëson neve Islami të kemi qasjen tonë përballë veprave të këqija dhe të mirave dhe prioriteteve në zgjedhjen mes këtyre dy mundësive. Një lutje tjetër, e cila duhet të thuhet apo preferohet të thuhet në mëngjes dhe në mbrëmje, është lutja të cilën e transmeton Abdulrahman ibn Abi Bakr ata, thot e kam dëgju babain tim, i cili çdo herë në mëngjes thoshte: Allahumma afini fi bedeni, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Tri herë ka thonë këtë lutje, të cilën e ka dëgjuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E kjo lutje është: O Zotim, më fal shëndet, më bën të shëndetshëm në trupin tim. O Zotim, më bën të shëndetshëm dhe më mbroj dëgjimin tim dhe më mbroj sytë mi, la ilaha illa ant, nuk ka zot tjetër posteje. Ato tri herë i përsërit këto i thush në mëngjes dhe në mbrëmje, ku robi me këto lutje kërkon që fillimisht të jetë i shëndetshëm në trupin e tij, as të mos e godet ndonjë e keqja apo ndonjë smundje në trupin e tij, po as trupi i tij të mos jetë pjesëmarrës në ndonjë të keqje. Pastaj o Zotim, më mbroj dëgjimin tim. As të mos dëmtohet dëgjimi i tij, veshja e tij, mirë po në të njëjtën kohë as mos të dëgjoj veprat këqija apo fjalët e këqija apo gjërat e liga. Edhe kjo është kuptimi. Po ashtu o Zotim, më mbroj shqiqimin tim, syrin tim, që të mos dëmtohet, të mos e godet ndonjë smundje, ndonjë e keqe, ndonjë rrezik, po në të njëjtën kohë më mbroj edhe syrin tim që të mos shoh gjëra të cilat janë të ndaluara apo gjëra të cilat janë gjëra të këqija. Po ashtu, një lutje tjetër e cila preferohet të thuhet në mëngjes dhe në mbrëmje tri hera, është lutja të cilën po ashtu e ka dëgjuar nga pejgamberi alayhisalatu wassalam, ky zotri: Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal-faqri, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri, la ilaha illa ant. Tri hera me bon këtë lutje mëngjes dhe mbrëmje: O Zotim, un kërkoj mbrojtjen tënde prej kufrit, prej qyfrit, prej muhimit, wal faqri, dhe prej varfris. Si dhe kërkoj mbrojtjen tënde, o Zotim, prej dënimit tënd dhe prej dënimit të varit, la ilaha illa ant, ti je një dhe i vetmi i cili meriton adhurimin dhe robrin, nuk ka zot tjetër pos teje, o Zotin. Tri herë i ka përsërit pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këto mëngjes dhe mbrëmje. Kemi ardhur diku te fundi i emisionit, edhe një herë po du për me i largu të gjitha dilemat dhe paqartësitë eventuale që shiqësit ton mund të kenë. E tham edhe në emisionin e parë. Këto lutje preferohen të thuhen me njëre pasi të falet namazi sabaut e deri para se të linë djeli. Mirë po nëse një njëri, për një arsye të caktuar, nuk i ka thonë dhe nuk i ka lexuar këto lutje në këtë kohë, atëre bën edhe pasi të linë djeli apo kur të zgjohet herët në mëngjes dhe kur ta fillon ditën e tij, ta fillon ditën e tij me këtë mbarësi
duke lutur Allahun dhul gjelal me këto lutje kaq së rëndësishme. Nërsa lutjet e mbramjes fillojnë menjere pësat falet namazi i këndis e deri në përëndim të djelit, respektivisht deri në kohën e akshamit. Mirë po nëse një njëri, për arsyet e caktuar nuk ka mujtë këto me i thonë edhe me i ledzu më heret, po ja që ka përëndu djeli, ka hynata, atërë kjo mundet këto me i ledzu edhe pasi të falet namazi i akshomit, që ta filloj një natë me këto lutje të mbara dhe të bekuara. Të gjitha këto lutje të cilat unë i kam përzgjedhur, janë prezente në librin, apo në libër thinat, librin e vogël, e të mrekullueshëm e të dobishëm, i cili quhet Mburoja e Muslimanit. Këtë libër mund të shkarkoni edhe si aplikacion, po ashtu këj libër gjindet edhe në internet, dhe këto lutje janë edhe në libra tjera, më rëndësi është që ne ti përmbahemi këtyre lutjeve, që janë autentike, të cilat lutje i ka thënë pejgamberi alajhissalam mëngjes dhe mbrëmje, dhe esenca është që pse ne ti përmbahemi këtyre lutjeve, është që këto lutje të jenë sa më efektive për jetën tonë. Për ndryshe njeriu mund t'i lutet Allahu dhul xhelal në mëngjes dhe mbrëmje edhe me fjalët e tija, mirë po ai i cili ka ditë më së miri dhe më zbukuri ta lut Allahun dhul xhelal është pa dyshim më i dashuri i Allahut, Muhamedi alayhi salatu wassalam. Prandaj ajo është shëmbëltyra hyn edhe në këtë aspekt, edhe në aspektin e lutjeve dhe të dhikrit, duhet të jetë shëmbëltyr i dashuri hyn, më i dashuri dhe më i zgjedhur i Allahut, Muhamedi sallallahu alayhi wasallam. Jam i vetëdijshëm se në këtë përzgjedhje në këto dy emisione sigurisht kanë mbetë edhe shumë lutje të tjera të cilat i ka thënë pejgamberi alajhissalam. Qëllimi ynë ishte që ne të hudhim pakës dritë në këtë çështje, që ta inkurajoj veten dhe gjithë juve që të mos treguohemi neglizhent, të mos treguohemi dembela dhe të pakujdesshëm, ndërsa nuk ishte qëllimi që ti përmbledhim të gjitha lutjet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Lus Allahun te baraka ve teala që jetën tonë ta harxojmë çdo herë duke e përmend dhe duke e kujtu madhrin dhe duke falendru Allahun të barak vë ta'ala, dhe në takimin e radhës, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.